Edhe unë isha kthyer raple. Po, ku di unë që kam jetu me skicot e Jezuit. Jo, për zotin. E di që mund të ngjaja Jezuit, ose Jezui mund të ngjaj mua. Po, kaq përderisa unë kam jetu me Jezuin. Mendoj se kam natyrë si Jezui, por unë jam e sinqertë, ai është mashtrues. Ky është ndryshimi vetëm. Po, i edukuar, por mashtrues. Unë e edukuar, por e sinqertë. Ky është ndryshimi vetëm me Jezuin. Po se i pëlqeu të vjellje. Ndërkohë që kishte gjithçka. Atëherë kur jam futur te kjo shtëpi, nuk doja firmën, unë e kam thënë do ta përsëris. Nuk doja të vija firmën, nuk e vej firmën mazallah, se mami thoshte moj vajzë, vëre ti firmën se shtëpia jote, nuk do vej firmë mazallah. Më ecën ters, nuk mundem. A merr vesh moj vajzë, është shtëpia jote, do ta blej ty, jo vetes. Do ta vësh në emrin tënd njëherë se e di vetë. Dhe si përfundim ja mbusha mendjen mamit, e vuri firmën mami, se Algeta nuk donte të vinte firmë. Mazallah të bënde me shpi. U fut Algeta te kjo shpi pa firmën e vet, me firmën e mamit. Po se do ma merrte bani. Po, e sigurt që do ma merrte bani. Dhe unë do shkërmoqesha nga trupi, po, ters do ishte. Vjen momenti para se të vej firmën e shtëpisë, shkërmoqem e tëra në 2018-ën, deformohem, vritem, shqyhem, qyravitem se kisha dhimbje, kisha tmerre, kisha deformime, kisha shumtime. Erdhi koha që do, do vihej firma sepse e kërkova unë. Po, u shumtova qamet. I thash mamit, shpejt mam, shkojmë në bash, aty ku bëhen dokumentat e jo në bashki. Atëherë te zyrat e këtyre të avokatisë, si quhen. Nejse. Shkojmë shpejt për të bërë pronësimin e shtëpisë në emrin tim, do vej firmën. Po ça thu, ça thu moj vajzë më thotë. I vej më vonë, jo tani. Jo tani, a shikon si jam katandisur unë. Po more fundi, tha, i thash, more fund ti edhe unë bashkë. Do t'i marri bani dhe tua dhe të mia, ta merr vesh. Vëre në emrin e Artanit, shpinë e madhe dhe këtë shpinë në emrin tim. Nuk do i ngelet Albanit. Po, ja vura Albanit deformimet e çdo gjë. Albani ka një grup të madh. Kaq i thoja. Ka një grup të madh dhe unë mora fund, ti more fund. Më në fund e binda mamin kur isha shumtuar shumë. Po, kur isha shumtuar shumë, thash do vej firmë le të pëlcas. Jo nga shumtira, po të bëjmë akoma më shumtuar, ti je budalle, më budalle, idiote. Si përfundim, e binda vura firmën e shtëpisë time para të Tanit. Tani thoshte, unë i thoja Tanit do vi. Do vi të vej firmën që të jetë e jotja komplet. Jo, nuk ke ardhë, pse s'erdhe. Po nuk kam ardhë, po do vi tani. O, unë kam nxitim, tha. E si përfundim e vuri firmën vetë pa mua. O, hu, do vi dita që do më kërkosh firmën, i thash dhe do jetë e jotja. Nuk do jetë e tjerëve. Kjo ishte biseda ime që s'çava kokë shumë. Po të paktën do e vesh firmën që është e jotja. Dhe si përfundim, u bë shtëpia e Artanit në emrin e Artanit dhe kjo shtëpi në emrin tim. E bëra të dytën, e para u bë e Artanit, kjo e dyta. Në zyrat e, e pronësimit. Po, e, e, e gjeta më duket. Agjenci si quhen këto, jo shitjesh, blerjesh. Pik, po. E si përfundim e vura firmën, po tani që je shumtuar vëre firmën, paktën të jesh e bukur me shpinë. Ke shpinë tënde. Kjo ishte biseda e shtëpisë. Por e kisha shumë siklet shpinë prej Albanit. Po e dija që ishte i tmerrshëm. Por nuk e dija që ishte ekstrem i tmerrshëm sa të rri këtu se do shpinë time që të vdes unë. Jo, nuk më shkonte kurrë mendja që duhet të vdes unë që ai të ketë shpinë. Vetëm këtu nuk më shkonte kurrë mendja. Po, jam hutuar fare që duhet të vdes unë se duhet të kenë tjerët shpinë time. O, Avlo, një pëzarën që qafsh, se po ma heq trurin ti Albani tani, i dyti, gjoja i dyti. O, Avlo, nuk do të vdes mër djalë. Mbaj çelësat e mi. Po, një çelës ti një unë. Ti të rrish kur s'jam unë. Po, më ka shkërmoq duri këtu se e quan shpinë e Letës. Po, edhe kjo është shpia e Letës.